se është i mirë lëngu i boronicës së kuqe? Boronica e kuqe është thuj i bimës shëruese dhe është jashtëzakonisht i rëndësishëm për shëndetin e rijut. Vepron si antibiotik natyror, ndërsa me sukses parandalon infeksionet e tër organizmit tonë, më së shumti të traktit urinar dhe atit tretës. Boronica e kuqe mund të përdoret për marmaladat e pemëve, komposto, pekmes dhe mbëlsira. Gjithë dje më shumë konsumohet edhe në formë të thatë, ndimon tretjen dhe në gopë. Prandaj, nuk do të keni atë shumë dëshirë të hani ushqim të pashëndetshëm dhe të ëmbël. Nëse nuk pëlqeni të hani futa të thata, ideal për ju është lëngu i boronicës së kuqe. Lëngjet e pemëve nga boronica e kuqe tritën lehtë, janë të shëndetshme. Janë burim i shkëlqyeshëm i vitaminave si dhe mineraleve. Frutat e boronicës së kuqe përmbajnë sasi të madhe të vitaminave A dhe C, të cilat janë të rëndësishme për rritjen dhe zhvillimin e rregullt. Ato në mënyrë të suksesshme ripërtrin lëkurën nga plagët e ndryshme, inflamacionet dhe ndryshimet e ngjashme. Në lëkurë të shkaktuara nga ndikimet e jashme dhe të brendshme, kanë rol të rëndësishëm për punën e rregullt të metabolizmit dhe sistemit nervor. Me mungesën e tyre, shfaqen probleme me infeksionet në organizëm, lëkurën e thatë dhe të ngjeshme, dëmtimet dhe thatësi në lëkurë, tenin e keq dhe imunitetin e dobët, kur imuniteti dobësohet, për njëherë trupi ynë është i nënshtruar. Ndaj ftohjeve dhe gripit, sepse nuk është mjaft rezistent, respektivisht i fuqishëm që të luftoj kundër bakterieve dhe viruseve që na kërcënojnë. Shumë antioksidant që i përmbajnë boronicat e kuqe kanë efekt antibakterial në organizëm dhe nga trupi sekretojnë materialet e dëmshme nga ushqimi që konsumojmë çdo ditë e që nuk është i shëndetshëm. Po ashtu, kanë efekt të shkëlqyeshëm kundër shfaqjes së shumë sëmundjeve të ndryshme, si diabeti dhe sëmundjet e zemrës. Vlerat energjetike të boronicës së kuqe ndihmojnë te problemet me veshka, letëson urinimin dhe sekretimin e lëngjeve dhe kështu parandalojnë sëmundjet e traktit urinar, pastron kanalet urinare dhe redukton rrezikun e inflamacioneve. Për lëngun e boronicës së kuqe është shumë i rëndësishëm të jetë i përgatitur në mënyrë të freskët dhe kurrëse i konservuar. Tek konservimi në lëng shtuhen materiale artificiale që ai të mos prishet me njëherë. Këto materiale reduktojnë efektin e shëndetshëm të vetë boronicave nga lëngjet. Kur e përgatisni vetë në shtëpi lëngun e boronicës së kuqe, mos i shtoni sheqer. Receta e përdorimit të boronicës. Marrim 5 gram boronicë dhe 100 ml ujë. Zihen dhe konsumohen në formë çaji 2-3 gota në ditë. Gjethet e boronicës përdoren gjithashtu në formën e çajit. Përgatiten duke i zier 2 lugë kafe gjethe boronice në një enë që përmban një gotë ujë. Pihet 2 herë në ditë si dezinfektues urinar. Rekomandohet njëkohësisht për diabetikët dhe në shumë rregullime të tjera të shëndetit, duke i përtypur sasia e konsumimit varet nga mosha. Gjethet për mjekimin e diabetit përdoren në këtë raport. Infoz 2 lugë kafe gjethe të grimcuara hidhen në një gotë çaj të valuar, përdoren 2 gota në ditë.